Kujtare të KKV-s atje ku kemi kolegen Brikena Metaj, e cila do të mund të na sjellë detaje dhe informacione se çfarë do ndodhë në këtë pikë kufitare. Brikena, përshëndetje. Përshëndetje. Pala Greve ka njoftuar se prej orës 6, datës 2 deri në orën 6, datës 4, në këtë pikën doganore të KKV-s, dogana Greve do të ketë grevë dhe nuk do të lejoj, vetëm nuk do të lejoj kalimin e asnjë automjeti, ndërkohë që janë të lejueshëm vetëm këmbëtorët pa bagazhe dhe personat që kanë probleme serioze të shëndetësore. Kjo është një grevë që bëhet nga dogana greke dhe përgjatë këtyre 48 orëve do të ketë vështirësi kalimi të të gjitha automjeteve, kështu që do të bëhet e ditur pra që të mos lejon të lejon janë të lejueshëm vetëm këmbëtorët që janë me bagazhe. Nuk ka pa bagaje, më falni, nuk ka një njoftim ashtu si të shbërë më herët me di nga pika doganore e kapshtisës që do të lejojnë automjetet e vogla në pikën doganore të KKV-s, nuk është një njoftim i tillë. Deri në këto momente, vazhdon të qëndroj varianti i këmbësorve pa bagaje të cilët janë të lejueshëm për të kaluar në këtë pikë kufitare dhe doganore. E njëta situatë, pra edhe në këtë pikë kufitare, faleminderit Brike, na shkojmë tani me Shpresat Dine në Qafbot, në këtë pikë kufitare, ku sigurisht besoj edhe atje do të jenë të njëtat kushte, pra mbyllja dhe mos lejimi për të kaluar në këtë pikë kufitare. Shpresa, përshëndetje. Përshëndetje. Flasim pak për masat që do të marrë kjo pikë kufitare e Qafbotës nga nesër deri në datën 4. Sipas burimeve nga policia e Sarandës, policia kufitare e Sarandës, mëngjesin e së martës do të mbyllet pika e kalimit kufitare. Pika e kalimit kufitar të Qafbotës. Kjo do të jetë vetëm për mjetet, jo për këndësorët. Pra nga data 2 deri në 4 prill, nuk do të lejojnë hyrje daljet e mjeteve të transportit të mallave, të autobusëve dhe të shërbimit taksi. Kuptohet që do të lejohen këmbësorët, por pa bagazhe. Sipas burimeve të policisë, kjo lëvizja e personave dhe këmbësorëve do të bëhet vetëm sipas orës greke, jo sipas orës shqiptare. Dhe shkak për të mbyllje, sipas burimeve prap policore të kufirit Sarandës, është bërë një grevë nga ana e sindikatës doganore të Greqisë. Dakord, faleminderit Shpresa për këtë detajt për cilë.